jetë duke ardhur tani se pavarësisht disa tmetave që ka si çdo njeri fundja, në thelb mbetet një njeri përpikt, mbetet një njeri korrekt. Po vjen avash avash Gerhard Deci. A ke i rimbush celulari se ashtë të mlonë shpirt bateria? Më falë, a po shef që kam në i qanë pa dukshme me në i vëndë? Fojnë, më i thosh, më i thosh, më i... Po qa celulari është kësë, mos në dimon do një nga publiku? Kinez, me 8 karta. Urdrohë, më falë si ishte, me 8 karta? Oto, oto. Oto, oke, tani e kuptova. O mi më, dhe me thënë, në një fole e fut numërin tëndë, kartën tënde, po të këto 7 tjerat, apo... Farët, që mba në dy? Po jo më i gjemë, po na jena atët shokë nusht, a jena aqët nusht, më i gjemë, so alla, ato kartat i majmë ke njëti celular. Hajde, shëqëri, hajde. Shofë është bëhet nadje në darke. Alo mam, alo zemër, alo bab, alo shpirt, alo i funin më mlenë mund me folin telefon. Pa ja, pas ke marë sot telefonin. O gjemë, jam njëfë minionin. Ama, më së talë. Në Instagram, po. Që thua, ti? Atë ka patu e jo, pa akume? Nuk e di. E ka këtë emën profili. Babu së W, E, E, T, 1, 2, 3, pik, pik, hot, hot, seksi, seksi, ku... Këto emrat e këti brezit sotëm, do me thënë, nuk e di. E, u që ka simpatika, ma? Po, me... Seriozisht, që ka shumë mirë? Jo. Shkrujti? Po, më shkrujti, te ka e mërzitun. Se, që ka? Më shkrujti hi. Gjinaf. Po, jo më mërti jo, zësë që mërzitur, është haj, anglisht, përshëndetje. A ti shkruj prush? Jo mërti që prush, të taj që së mbush, jo prush mërti. O, gjem, a jetëm një mu me mësu më që më shkruj di qka më... Ta, se shkruj jo. Shkruj në i gjatë. E, po që ka bjënde, mirë. Po, e kam i më rakt malë për këtë punë. Se? Ajo i në gjynë shumë shpesh flokët. Alla ndryshon dhe në gjynë e flokëve. E, që problemi ka këtu se ndryshon ka në gjynë e flokëve? Jo, mëjtë gjem se njeriu që ndryshon shpesh në gjyrën e flokëve, do të thot që ka pa që ndryshmëri shpirtënore, më i gjemë. Ja, më ja, e dike këtë, sa të fela. Ka luhati emocionale, ka luhati gjenjës shpirtënore, më i. Po, pra, po, po. A më ke pati mu me ndryshon e në gjyrën e flokëve? E, me thënë drejta, nuk besoj që shpik ako ma boja që me përsi për këtë cilësin e flokët të atë. Pikërisht, ma i gjemë, se unë e kam jetën si që kam gjyrën e flokëve. Ma mutë s'ka ku qkoj, më. Mas ne, më falë, nësë po në dalin lekt me ly vote pashkëve me të kuqe. Vët? Vët e pashkëve me të kuqe. Jo, ma me ly lesht e grave. A më ti ta njësë, shumë mirë bën kjo goca që e mbanë vetën. Shumë mirë, s'ka zitë kiqe. Lejnë më i gjemë se ka shumë shpenzime. Po qa shpenzime shka ta një qa futë kotë? Më falë, kjo lynë alla flokët, alla thojtë. Edhe thojtë? Po. Po shumë mirë e bënë, qa, këto janë shpenzime si pas teje? Po jo, më i gjemë se, sigur, latë gjishtë. Nga një euro, latë euro. A ti falë kush? Jo, asë kush... E, po, jo, logaritë që ka edhe gishtat e këmbë. Kuku! Marë shpunda ty. Kuku! Shumë shpenzime. Latë lartë, latë poshtë, në griju nga lekt, më i qëmë... Ja, më i gjemë, këtë dashë ka nej miliarder, më i gjemë. A më mërti që a futë kotë, pëse ne që lyhem, më thojnë të dhe flokët, qaj, kemi burat miliarder në? Veq, bo, bo, jem, halë gjimë. Shkejti. O, shkujti. Me thuj diqka, baby. Që ta një baby, baby. Mos në në mu ishë babi, babi. O, gjemë, që ti shkruj në i gjo? Na shkruj në i gjo? E. Po, mi më, ti paske bërë like gjithë fotove, s'paske lënë foto pa i bërë like. Like, the, nga 100 herë ja kam bërë like, me po që kam mos like-ut me. E, me thënë drejten, nuk ka zgjë, vetëm thynë në ekranin, po, i re më shumë. Si e në lillje? Gerhard apo Gersoft? Ja, unë themë mos në citoesht. Me ndohesht qik për këtë gocën se më duket se sësht për ty. Leni me gjemë para gjukimet, për më thuj që ti shkrujnë mëj se më ka lonë zoti këtë gocën mëj. Qa do me i shkrujt? Diqkoj të thellë, shumë të thellë. Me i gjë të thellë? Si që më ka shkrujt këtë thellë, më shkrujnë të thellë. Qa ti shkrujt të kësaj? Ej, gjë, shkrujt shumë, pritë. Sa më shumë që ti pranosh edhe respektosh zgjedhjet e së shkuarës, aq më shumë respekt do kesh për zgjedhjet e së ardhmes. Bokër.
No, so e kam shkrujt. A e vazhdon ti pjesën tjetër? Shire mërë si formula 1, 4 faqe për i 8 sekundë. Qa thot? Më qoj një këshu. Nduke të është mërzit. U mërzitë, si për që e u kjo shprejë? Ose po bon të angërlik. Ose a fut këtë. Ja, nuk me hecë mu, ja. S'kam fatë më mërë fatë. Pa, mërzitë, anë i s'kam fatë pëse më mërë zotë mollë, nuk më lënë fatë, me pëse më së mdojnë kush mu, veç farët më dojnë mu. Po, farët po, këto nuk të ndanë. Mos u mërzit, s'ka po problem. Sot ajo fjalla urt, kur t'vin havet, hapi Instagramin. Na more, mos u mërzit, e i diqëm. Që mi bërë, që mi bërë. A ka kamera, këj celular jo t'kinesis, po, hapi që t'i kamera. Po, e ka këtu mra, pa, e do këshu kamerën, po. Se s'ka vend mëj të të kërë, po, të kamerën. Hadi këtu njerë, hadi këtu. Po. Qesh? A mor qesh mirë. Shif këtu dhe qesh. Nuk del me zë, qesë të përbëjmë foto. Pa zë. E që me bëmë i ta? Nisja këtë foton të anik saj vajzës, bibit, edhe i thuaj që po pi kafe me këtë shoqen. Nisja jërë. Na, po e shkryta, vazhdoj që këtë pizin. Taj ty e formula një më shqip marroj me... Komuniku pas këti me këtë gocën. Ashtu. Ja nisë. Që e që mërë gjemë, a ti që më ka shkryt, kur të lilla mi bashkë. Me vërteke? Po, mëj. He, më gjerja, është e sa kolaj është, më, mi afton këtu që jam kafe, për shumë, qife, u lillët. Po, si avlen me gjemë me u lillë? E, më, për shakatë s'ka mundësi. Si, më, si avlen me u lillë? Po, si avlen me se, kafe me ty, kafe me këtë, lëtë euro lartë, lëtë euro poshtë, në ngrit nga lekt, më që, që poni që, më. O, ta mashallah ta lancha. Qarë thot, more? Mu fik. E shof që të fik. Mu fik. Po, ka shumë e ke përdor? Po, kanë lujt të natën qunat yqë mramëj. Kanë lujt treshe? Tresh e lënënç. E gjem, nuk ja vleka kjo gojtë sa fare. E, po talësh besoj, si mos ja vlenë, më hape trut, dërë tani, si ja vlenë, thot, tani që u lidhe, tani që i prenoja, jo. Po kjo të grika baterinë e celularit, me gjem. E, ma e, të bim. Imagino që a i bën portofolit kjo, me. Hajde, hajde. Zbojt kjo vend, gjem. Ja, jo, s'ke për të bëti në i herë. Zbojt kjo vend, gjem. Ha fara, këtu. Zbojt kjo vend, për funimish, do iki. A, do iki, është prapë, u binde? Do iki. Ku do me shku? Do iki në Shkodër, me se s'ka furgona, me u këthirë mrapë. Iki pra se bajti vojnë, shku të kapë shkudurë, me vrapë. Ka publicitet. Ja.